Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta është takuar sot me përfaqësues të zyres qytetare të mbrojtjes së mjedisit. Gjatë këtij takimi, Meta vuri theksin tek respektimi i votës së çdo qytetari shqiptar në zgjedhjet e 23 qershorit. Sipas tij, integriteti i votës do të jetë parsorë në këto zgjedhje. Për herë të parë pas zgjedhjeve të 2005-s dhe 2009-s, LSI do të ketë komisioneret numëruesit dhe përfaqësuesit e saj në çdo qendër votimi dhe numërimi, u shpreh Meta. Lëvizja Socialiste për Integrim synon që në 23 qershor të garantoj integritetin e votës së çdo qytetari të Republikës së Shqipërisë dhe standardin më të lartë dhe më transparent të zgjedhjeve. Ndryshe nga zgjedhjet e vitit 2009 apo 2005, ne kemi mundësi të kontribuojmë realisht sepse për herë të parë do të kemi komisionerët kudo dhe numëruesit kudo dhe përfaqësuesit tanë në KZZ kudo në gjithë vendin. Dhe kjo është një garanci shumë e fortë. Jo thjesht për votuesit dhe për krahas LSI-s, por për të gjithë qytetarët shqiptarë. Parsore për ne do të jetë respektimi me rigorozitet i votës së çdo qytetari shqiptar. Kreu i LSI-s gjatë këtij takimi nënshkroi me zyrën e mbrojtjes së mjedisit një kontratë të gjelbër për 40 çështje mjedisore, e cila sipas tij presupozon një bashkëpunim institucional lidhur me problematikat mjedisore të vendit tonë.